Gjatë kësa jave, vendi ynë do të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike, kjo edhe për shkak të depërtimit të masave ajrore të thata dhe të nxehta me origjinë nga anticikloni i Afrikës. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, moti parashikohet t'jetë i kthjellët në të gjithë territorin gjatë gjithë kësa jave, por nuk do të mungojnë vranësirat e pakta, deri mesatare, kalimtare, të tipit të lartë transparente, të cilat do t'jenë më tepër prezente, kryesisht përgjatë relieve malore. Temperatura do të arrijë kulmin ditën e premte, ku në Vlorë parashikohet që të arrijë deri në 39 gradë Celsius, ndërsa do të arrijë në 43 gradë Celsius në Fier, Elbasan dhe Berat. I nxehti afrikan do të pushtojë vendin tonë gjatë kësaj jave, ndërsa temperaturat do të kapin ekstremin e tyre duke shkuar deri në 43 gradë Celsius. Dita më e nxehtë do të jetë premtja, ndërsa sipas shërbimit meteorologjik ushtarak ditën e premte, Vlora do të shënojë temperaturën 39 gradë Celsius, ndërsa temperatura më ekstreme e kësaj jave do të jetë 43 gradë Celsius, do të shënohet në Fier, në Elbasan dhe Berat. Kështu që zgjidhja e vetme e qytetarëve të Vlorës për të shpëtuar nga dhapa përvëlluese do të jetë plazhi dhe ambientet e freskëta që ata mund të kenë në vendin e tyre të punës apo edhe në ambientet shtëpiake, pasi temperaturat do të jenë vërtet të shqetësuese. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, era do të fryjë kryesisht nga kuadrati perëndimit me shpejtësi mesatare 1 deri 7 metra për sekond, ndërsa përgjatë dijes bregëtare dhe zonave luginore ajo do të fitojë shpejtësinë mesatare deri në 10-12 metra për sekond. Dita më e nxehtë në Vlorë pritet të jetë dita e premte, ku termometri do të shënojë 39 gradë Celsius dhe ku temperatura do të variojë nga 24 në 39 gradë Celsius, ndërsa ditën e martë në Vlorë temperatura do të variojnë 19-34 gradë Celsius, të mërkurën 21-36 gradë Celsius dhe entja 22 deri në 38 gradë Celsius, për të patur pastaj rritje në fundjavë dhe ditën e premte.